Ende nuk ka nisur rikonstruksioni institucioneve të arsimit para universitar në bashkinë e Devollit. Florenc Zyfi, drejtori Agjencisë së Shërbimeve Publike, thot se pas përfundimit të procedurave të tenderimit të materialeve të nevojshme, do të filloj puna për merremetimin e të gjitha godinave të institucioneve arsimore në këtë bashki. Në shkolla akoma nuk kemi filluar me rikonstruksionin e tyre, sepse jemi në procesin e tenderimit të materialeve që do të na duhen për rikonstruksionin e tyre. Me të mbaruar kjo procedurë, Drejtoria e Shërbimeve do të njësoj si në të gjitha vite do bëjmë merremetimin dhe luerjen e ambienteve të shkollave. Merremetimi ambienteve të brendshme, merremetimi ambienteve të jashtme, suva, çfarë duan, plus dhe luerja e tyre. Në pjesën e çative, ne rikonstruksionin e kemi bërë në të gjitha rastet kur ka patur probleme. Nuk presim domethënë të vi fundi vitit shkollor për të ndryrë. Më tepër investime është shkolla e Mirasit në të dyja ndërtesat e saj, ku do bëhet termoizolimi i jashtëm dhe i brendshëm i ndërtesave. Zyfi shton mëtej se përveç merremeteve në të gjitha institucionet arsimore, është planifikuar të bëhet edhe termoizolimi i brendshëm dhe i jashtëm i dy ndërtesave në shkollën e mesme të bashkuar Nesim Kaçani në fshatin Miras. Vlera totale e këtyre investimeve është rreth 16 milion lek.